Çfarë ndryshimi do ketë situata? Shpi që se del njëri ose tjetër? Qo se del Bledi, këta dytë do shkojnë edhe ma grupë. Shumë grupë. Do flisën, Olta, Gijari dhe Amarildo Kogjeri. Do shkojnë grupë. Shumë grupë. Qo se del Kjara. Qo se del Bledi, këta zdo kënë fëtyrë me, zdo kënë godzim me pa vedin pas qyrë, dhe me ta. Në atë grupi që pa hajnë me bukë. Ashtë dënimi jenë. Po pëse? Ashtë dënimi jenë.